Zoti Vasili, si e shikoni këtë akt të ndërmarrë sot ndaj prestigjit resort? Ky hak është një hakmarrje mafioze, është një rënje në tokë përfundimisht e shtetit të drejtës, është një moment ku vetë qeveria del kundra qeverisë, vetëm e vetëm për të mbyllur gojën e medjave. Sepse, si që u bë publike, po të njëtët që vinë sot për të prishur prestigjit resort, po të njëtët kanë konfirmuar që kjo strukturë është medeje, e zeza në bardë, dhe me vendim për 400 ministrave, pra me ndoni që këta këtu në këtë vënd, mesazhi është për çdo shqiptar, cilin duhet, për çdo shqiptar duhet jetë në alarm, sepse asnjë siguri juridike, asnjë shkresë, asnjë ligj nuk ka vlerë dhe nuk ka fuqi, sepse këta zhbëjnë, pra hedhin në tokë, edhe vetë vendimet që kanë marrë po vetë. Dhe kjo nuk ka të bëjë fare me një hotel, i cili ndodhet historikisht për... Duhet dini që kjo është një strukturë më e vjetra që mund të ketë ekzistuar në këtë zonë kur të tjera nuk ekzistonin fare, pra nuk lidhet me këtë fare kjo gjë. Kjo lidhet vetëm e vetëm sepse kjo strukturë dhe pronarët e saj janë njëkohësisht edhe zotrojnë edhe një grup mediatik të njohur, siç është Radio Televizioni News 24, pan Balkan Webi, Panorama, të tjera dhe gjithçka lidhet me këtë çështje. Doon dhe kudo ku shfaqen të vërteta, shfaqet e Tirana e gërsisht, si që shfaqur në televizionin tuaj, kohën parë, si kurse ka vepruar një të mënyrë me televizionin Ora News, me televizionin Agron Channel, pra beteja e Tiranës është vetëm e vetëm e të vërtetën. Është një kryeministër që jeton për mbylljen e gojës, sepse të vërtetat janë kaq të rënda dhe dhëmbin, sepse ngarkojnë atë në mënyrë personale me përgjegjësi shumë të rënda të penale, juridike dhe morale. Pra ju po e cilësoni këtë si një vendim për të mbyllur pra gojën medias së lirë? Absolutisht vetëm për këtë arsye. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Ky është ka këtë motiv, këtë ka pasur dhe më parë, këtë ka pasur dhe me media tjera ku sigurisht ju keni qenë protagonist dhe jeni një media që citoheni vazhdimisht nga kryeministri me mbledh. Si e kryeministri ndaj medias? Shumë e thjeshtë. Çdo e vërtet për një njeri të zi në kuptimin plot të fjalës, që urren ligjin, urren rregullat, urren të respektojë të drejtat dhe lirit reciproke, që janë qytetari thjesht deri tek një biznesmen, sigurisht të vërteta të dëmbin. Se nëse zbulohen të vërteta të çernatorëve, bëhen publike të vërteta për aferat e Portit Durrësit, bëhen aferat të mëdha me kufit shtetëror të Shqipërisë, siç është kufiri detar, bën publike se si tendrat fitohen edhe mbi 100% të çmimit, po si fitohen me 5 fishin e vlerave të caktuara, për një korrupsion kaq masiv, në të cilin ndodhen po vetë ai, në të cilin konkuron vetëm në zgjedhjet lokale dhe 20 kryetarë bashkisë dalin me rekorde kriminale. Pra kuptoni, është kaq i inkriminuar në gjitha, kështu që çdo e vërtet e bën të hidhet për pjetë, përvolon i dhëmbë Tiranës. Kjo është gjithë problemi. Ndërkohë opozita, çfarë plani ka? Si do i dalë përballë këtij kryeministri kaq armiqësor ndaj fjalës së lirë? Opozita është vendosur e palëkundur mbrojtjet fjalës së lirë. Ka bërë çdo bëj çdo gjë që së bashku pa diskutim edhe me mbështetjen me gjerë mbar popullore që ajo gëzon, do të thotë ndalë edhe të kjo histori të mos kthehet më kurrë dhe të mos guxojë më të ketë asnjë kryeministër që të luftojë, që të mbyllë gojën e mediave apo që të mos guxojë të mos respektojë ligjet e këtij vendi. Asnjë njeri mbi ligjet e këtij vendi dhe mbi pushtetin e katërt që është media nuk do të ketë më në Shqipëri. Pra, opozita nuk ka mision vetëm të rrëzojë Tiranën, por të vendosë një standard të ri, të pashkëlqshëm të respektit për shtetin ligjor dhe për lirinë e informacionit. Edhe një pyetje të fundit, zoti Vasili, sa i mbrojtur është qytetari i thjesht kur një biznesmeni, qoftë mediatik, qoftë edhe biznese të tjera si zoti Hysen Velliu, i ndodh diçka e tillë? Qytetari thjesht është më i rrezikuar se kurrë në historinë e tij 100 vjeçare, 110 vjeçare të shtetit shqiptar. As në ditët më të zeza të shtetit shqiptar, dhe në ditët e zymta të diktaturave, së paku ana formale është përpjekur të respektohet. Sot kemi një operacion shkatërimi, ju keni parë një operacion të dimensioneve ku me kilometra të rezona është rrëthuar, është tamam si operacion që organizoheshin për kapin e Escobarit në Kolumbi, këta që nuk bëjnë dot operacione për të zënë trafikantët dhe Shqipëria është në atë farfeje, që nuk zënë dot kriminelet, të cilët përshëndeten e puthen me ta, bëjnë këtë gjë, dhe kuptohet që qytetari i thjesht është më rrezikuar se kurrë, ndaj duhet të jetë të gjithë qytetarët duhet të jenë së bashku, të gjithë në protesta, sepse kështu do të mbrojnë veten e tyre. Ju kuptoni që një banesë një qytetari nuk është asgjë për këta kriminalitet. Sot që flasim në këtë moment nuk ka një dokument që paralajmërues
pra që komunikoj me biznesin për ta njoftuar për rezervat që kanë, është në fuqi vetëm ai dokument që provon që ky biznes ishte me lejen e ndërtimit me miratuar me vendimin e Kryet Ministrave. Kuptoni pa tani se ku ndodhi qytetari thjesht në këtë mes. Pra, jo i pambrojtur, po i rrezikuar që nga sot në nesër mund t'i rrëmbejnë banesën, mund t'i shkatërrojnë banesën, mund t'i bëjnë gjithçka që ata mendojnë. Faleminderit. Faleminderit shumë juve.